Gjatë muajit shkurt në Gostivar pritet të fillojë së funksionuari një ndërmarrje e re e cila do të ketë rolin e menaxhimit me deponinë Rusino. Kjo u paralajmërua sot gjatë një debati publik që u organizua në apsirat e komunës o Gostivarit, e që kishte për qëllim prezentimin e përpilimit final të draft raportit për vlerësimin strategjik të mjedisit jetësor për përmisimin e shërbimeve të menagjimit të mbetjeve të ngurta, besim doganin nga zyra për zhvillim ekonomik lokal në komunën e Gostivarit së sqaroi se hapja e kësaj ndërmarrjeje ka paraprirë një sërë procedurash, për të cilat kanë rënë dakord të gjithë nëntë komunat. Ai paralajmëroi se së shpejti pritet që Këshilla Komunale të nëntë komunave të sjellin vendim për kofinancim të ndërmarrjes Rusino dhe në janar të vitit 2020 të bëhet regjistrimi i së njëjtës. Është punuar rreth studimit të fizibilitetit dhe më pastaj natyrisht me që bëhet fjalë për një bashkëpunim ndërkomunal, u deshtë që të silin disa vendime nga nga këshillave komunal të nëndë komunave për themelimin e bashkëpunimin nëndërkomunal. Kjo pun u kry muja, muajin e kaluar, dhe më sënë të gjithë nëndë komunat i solën këto vendime, pritë që gjatë këti muaj, uh, këshillat komunal të siel, uh, sielin edhe një vendim për uh, kofinansimin apo bashkëfinansimin e kësaj ndërmarje. Gjatë muajit janar, do të vazhdojnë në punët juridike rreth të regjistrimit të ndërmarje sëre në uh, registrin në qëndrar të Republikës e Macionis dhe në filim të muaj të shkurt të fillojnë edhe aktivitetet e para konkrete në deponim rusinor, respektivisht të rrët ndërmarje sëre rusinor. Ndërka që Filip Ivanov në silësi të përfajtësuosit të projektit, foli për masat për një menajim sa më efikas me mbetjet, si dhe ullin e pasojave që ato mund të shkaktojnë në ambient. Denes vo Gostivar ima javna prezentacija na... Sot në Gostivar kemi prezentim publik për planin regional për menajgjime mbeturinat në regionin e Pologut Ky plan po përpilot me donacion të sekretariatit Zviserian për punë ekonomike në bashkëpunimet të gjitha komunat e regionit të Pologut dhe tjendrën për zhvillim të regionit të Pologut Ajo që ne po prezentojmë sot janë masa që duhet të vendosen për një menaxhim sa më efikas me mbetjet, si dhe uljen e ndikimeve negative në mjedisin jetësor në të regionin dhe me theks të veçantë në Rusino. Sa u përket masave konkrete që do të ndërmerren në Rusino, janë ndërtimi i sistemit që do të mbledh ujin e mbetjeve, peshorën që do të vendoset për maqen e sasisë së Borllokut, ndërtimi i ndërmarrjes regjionale Rusino, e cila do të menaxhojë me vet deponin. Gjatë kësaj periudhe do të bëjmë shpallje publike për të gjitha projekte që kemi përgatitur, për kompani që do të marrin pjesë në realizimin e masave dhe në pranverë pritet të fillojë realizimi i praktik i projekteve që kanë të bëjnë me këto masa. Kujtojmë se çështja e deponisë rusinë është një nga problemet kyçe që tangon jo vetëm banorët e regionit të Gostivarit, por të gjithë komunat e Pologut. Për këtë arsye, Qendra për Zhvillim Rajonal të Pologut i realizon projektet për standardizimin e deponisë Rusino me ndihmën e Agjencisë Zviceriane për Zhvillim në vlerë prej 7.9 milion franga. Në kuadër të këtij projekti është paraqarë që gjatë vitit 2020 të formohet një ndërmarrje për bashkët komunale e cila do të menaxhojë me deponin. Për llogaritjet flasin se për një deponi bashkëore me fabrikë për reciklim të mbeturinave të nevojshme janë mbi 30 milion euro.